Më 3 nëntor në stadiumin Loro Boriçi do të luhet turi i parë i Ligës Kampioneve në futboll për femra. Ekipi i Vllaznis do të përballet me kampionen e Turqisë. Ekipi Shkodran ka bërë disa përforcime në skuadër. Së fundmi për më tepër shkojmë në Shkodër me Klodian Zhivanin. Të përshëndes Klodian, si po shkojnë përgatitjet? Përshëndetje Ardi, është e vërtet ditën e martë Vllaznin e pret një ndeshje e rëndësishme, por edhe vështirë ndaj kampionës së Turqisë. Skuadra shkodrane gjatë kësaj periudhe ka bërë disa përgatitje, por për më tepër do të na tregojë Lazer Matia, i cili është presidenti i skuadrës së Vllaznisë. Zoti Matia, si është gjendja e skuadrës? Keni bërë disa përforcime në praktikë kësaj ndeshje ka së rëndësishme? Mendoj që gjendja është mjaft e mirë ekipit, megjithëse problematikat e Covidit tashmë njihen edhe problematika në sporti ka sjellë Covidi si në gjitha fushat e jetës. Po mendoj me punën e bën nga stafi, nga vetë lojtarët, ekipi është në gjendje optimale. Ka kohë që stërvitet ekipi, sepse po bën 2 muaj e gjysë që ekipi është përgatitur për Champions League-in dhe për zhvillimin e kampionatit. Pamarsisht se u shtyllë kampionati dhe Champions League-a dy herë u ndryshuan datat, por gjithsesi mendoj që ekipi është plotësuar, ekipi ka ruajtur grupin e vjetshëm, grupin që doli kampion dhe ishte në Champions League vitin e kaluar dhe pati mjaft rezultate pozitive dhe suksese. Mendojmë që është bërë një punë e mirë, janë afruar pranë ekipit lojtarë të re, lojtarë me perspektivë, lojtarë që do të bashkangjiten në këtij grupi që prej vitesh mban tonin e jo vetëm të ekipit ton, por edhe të futbollit femër në Shqipëri. Çfarë objektivi keni për këtë ndeshje? Objektivat janë të panëshushme, janë shpallë që medaljen kampion që ekipi do të kalojë turin në Champions League. Ky është objektivi jon, nuk është objektivi lehtë sepse përballë kemi tashmë ndihmë edhe kundërshtarin, është kampionja e Turqisë. Është një ekip që aq informacion sa kemi, se nuk kemi informacion dhe të mjaftushëm, sepse nuk është ekip që vazhdimisht ka luajtur në Champions League ose në aktivitete tjera ndërkombëtare, por është baza e ekipit kampion, e ekipit të kombëtar turk. Edhe mendoj që në përbami ka lojtarë cilësor, ka lojtarë të afrum edhe nga shtetet tjera, shtetet përrreth ka nga Ukraina, Bielorusia, nga Afrika, prandaj është një ekip mendoj që i fort, është një ekip rival, por gjithsesi ne shohim ekipin ton. Mendojmë që ekipi jonë është në ato nivele që duhet të pretendojnë edhe me drejtë të pretendojnë kualifikimin, por gjithsesi nuk kemi aq komod sa të ne vlerësojmë kundërshtarin, por kemi as inferior që mos ta. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit për jush. Vinja për ty Ardi. Faleminderit për intervistën live nga Shkodra, ishim me Klodian Zhivanin.